Përshëndetje vogëlush të vegjël dhe mirë se erdhët përsëri këtu në funkidscollection.com, ku sot do të hapim këto 3 topa me surpriza nga 5 surprizat e Zuru. Qëndroni me ne dhe kënaquni me surprizat tona. Shikim të këndshëm. Një rosak i vogël. Lista e koleksionit. Gura. Një poni vogël. Një sirenë uji shumë e bukur. Se Blloqesh me pemina. Le ta hapim topin e dytë. Ngjitse me shkëlqim. Një zog i vogël në forma kollore. Një lule. Lista e koleksionit. Një mace e butë. Një unas në formë fluture. Le të shohim se çfarë ka topi numër 3. Blloqesh me ngjyrë roz. Lista e koleksionit.
stickers, shalqi, akullore, limonat, dhe një siren tjetër e vogël shumë e bukur. Kapse, kjo pra vogëlush ishte gjithçka kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruat me ne dhe shikuat videon ton, por mos harroni të regjistroni në funkidscollection.com për të tjera video shumë të bukura me surprizat të ndryshme. Deri në videon tjetër, mirupafshim!